Reforma në drejtësi ka qenë sot pjesë e diskutimit mes ministrit të drejtësisë Nasip Naço dhe ekspertëve të Komisionit të Venecias. Ministri Naço zhvilloi sot një takim me James Hamilton, ekspert i Komisionit të Venecias, takim ky realizuar në kuadër të diskutimit mbi procesin reformues të sistemit të drejtësisë dhe diskutimit mbi dokumentin e Komisionit të posaçëm të reformës në sistemin e drejtësisë, analiza e sistemit të drejtësisë në Shqipëri 2015. Ministri Naço i bëri me dije ekspertëve të Komisionit të Venecias një prezantim të shkurtër të ecurisë të deritanishme të procesit të reformimit të sistemit të drejtësisë në tërsi. Hamilton vlersoi punën e bërë deritani nga Ministria e Drejtësisë dhe Komisioni Posaçëm Parlamentar. Ai gjithashtu shprehu gatishmërinë e Komisionit të Venecias për të dhënë asistencën e tyre për procesin i cili tashmë ka rëndësi shumë të madhe dhe që do të vijojë me hartimin, miratimin e ndryshimeve ligjore të nevojshme. Pala Maqedonase ka hequr bllokimin e perimeve shqiptare në Qafthan pasi kanë rezultuar të parrezikshme për shëndetin. Ministria e Bujqësisë përmes një komunikate përshtyp ka bërë të ditur se analizat e kryera kanë konfirmuar cilësinë e padiskutueshme të perimeve. Analizat përjashtuan praninë e ndotësve kimik tek perimet. Prodhimi organik është përparësia jon, thuhet në komunikat. Ministri grek i financave Yannis Varoufakis tha se udhëheqësit europian do të regjistrojnë një dështim historik nëse nuk arrihet marrëveshja mes Athinës dhe udhëdhënësve ndërkombëtar. Siç është raportuar nga mediat greke, Varoufakis vuri në dukje se kërkohet marrëveshje e shpejtë mes Greqisë dhe udhëdhënësve, të cilët përbohen nga Banka Qendrore Europiane, Fondi Monetar Ndërkombëtar dhe Komisioni Europian. Nëse nuk do të ketë një marrëveshje, në histori do të shkruhet si dështim i politikanëve, tha ministri grek. Ai theksoi se ky do të ishte një dështim i Europës si dhe politikanëve grek. Ndërkohë Greqia deri në 30 qershor duhet paguaj këstin e kredis prej 1.6 miliard euro ndaj FMN-s, e cila ka kërkuar që pagesa të bëhet një herësh dhe jo në 4 pjesë siç ishte parashikuar. Pretendohet se dritori i Agjencisë Qendrore të Inteligjencës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, John Brennan, javën e kaluar ka vizituar në fshetësi Izraelin për konsultime rreth negociatave për programin bërthamor me Iranin. Sipas gazetës Haaretz, e cila e ka bazuar lajmin në deklaratat e dy zyrtarëve të cilët nuk kanë dhënë identitetin e tyre, pretendohet se Brennan javën e kaluar është takuar me kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu, kryetarin e shërbimeve sekrete Mossad, Tamir Pardo, këshilltarin e sigurisë kombëtare, shefin e zbulimit ushtarak dhe me zyrtar të tjerë. Brennan në takimet e tij theksohet se ka diskutuar për negociatat për programin bërthamor të ndërmarra me Iranin dhe aktivitetet e Teheranit në rajon. Pas sulmit masiv kibernetik që preku të dhënat personale të më shumë se 4 milion punonjësve të administratës shtetërore në Shtetet e Bashkuara, autoritetet amerikane vendosën të mbyllin për një periudhë të pacaktuar faqen në internet të ushtrisë. Zyrtarë të ushtrisë amerikane kanë thënë se websajti army.mil ishte vënë në rrezik dhe mbyllja e tij është parë si një mas parandaluese. Ndërkohë, mediat amerikane kanë shkruar se ushtria siriane, e cila mbështet presidentin Bashar al-Assad, ka tentuar të futet në këtë faqe, madje ka arritur të publikojë edhe disa mesazhe. Javën e kaluar, agjencitë qeveritare amerikane u goditën nga një sulm i madh kibernetik ku hakersat arritën të futen në sistemin e të dhënave të miliona punonjësve aktual federal, por edhe të larguarve nga puna. Shtetet e Bashkuara thanë se sulmi ishte kryer nga qeveria kineze, e cila hodhi menjëherë poshtë akuzat, ndërsa 5 muaj më parë, Komanda Qendrore Amerikane vendosi të mbyllte përkohësisht llogarit në YouTube dhe në Twitter pasi ato u hakuan. Më herët gjatë këtij viti Obama pranoi se ekonomia e vendit është dëmtuar ndjeshëm nga sulme të tilla.